Me rastin e festës së 28 nëntorit, Shkolla Filore Liria ka organizuar manifestim për ta kremtuar këtë fest. Nxënësit e kësaj shkolle kishin përgatitur këngë, recitale dhe një film të metrazhit të shkurtër, të cilët i shfaqen përpara mësuesve, prindërve dhe nxënësve të kësaj shkolle. Organizatorja e kësaj shfaqje, ndryshe edhe arsimtare e gjuhës shqipe, Shpresa Isejini, u shpresin në bashkëpunim me nxënësit dhe arsimtarë të tjerë, përgatitën një shfaqje për të kremtuar këtë fest kombëtare. Aktivi i Gjuhës ka organizuar një manifestim ku nxënësit e kësaj shkolle kanë përgatitur një emision të larmishëm me poezi, recitale, një film të xhiruar nga vetë një nxënës i klasës së 8, Hanis Bagashov, i cili vetë ka bërë edhe skenarin edhe regjinë e këtij filmi, Valle e kështu. Hanis Bagashov, nxënës i kësaj shkolle që realizoi filmin me metrazh të shkurtër, tha se tematika e këtij filmi është festa jon kombëtare 28 nëntori, në të cilin luajnë nxënës të kësaj shkolle dhe shprehet i kënaqur për realizimin e këtij filmi. Të mos 28 nëntorin. Është 5 minutat film të metrazhit të shkurt dhe kemi bërë skenar dhe regji nga unë, ku morim pjesë si aktore dhe 8 nxënës të tjerë. Më pas, programi ka vijuar edhe me shumë recitale, këngë dhe valle të përgatitura enkas për këtë festë.